Që për mbrëmërritje se koronavirusit në vendin tonë e marrë masa të gjitha institucionit apo edhe subjektet për mos grumbullim të qytetarve. Gjatë ditës e njëjtë kemi bërë edhe një monitorim për të parë se sa respektohet distanca apo edhe nëse janë vendosur shenjat e distancimit social. Dhe ajo që vonë më rreth se të gjithë tashmë qytetarët janë ndërgjegjësuar dhe përqendrojnë larg nga njëri tjetri. Kjo edhe mendimin e inspektorëve të policisë bashkiake si dhe punonjësve të bashkisë që po merren me ngjyrosjen e shenjave të distancimit social. Ato shenja do të bëhen aty ku ka më shumë popularitet, si në banka, supermarkete, gjithmonë me 1 metër largësi nga njëri tjetri. Këto shenja do të vijnë të bëhen edhe brenda pikave të supermarketeve apo subjekteve që mbledhin më shumë njerëz. Nga monitorimi që kemi bërë, kemi vënë re se një pjesë e tyre është pajisur me këto shenja dhe duket se bindshëm po zbatohen nga të gjithë qytetarët. Edhe pse radhët vijnë të mbeten të gjata, por duke mbajtur distancë dhe duke u pajisur me maska mbrojtëse, të gjithë doja dalim.